Ky tregim popullor mbështetet nga Mashallah. Ku, ku, avne, ku, ku, mashallah. Mashallah, mashallah. Për hajrë, Selvi. Hajr paç, hajr Sholla me paç. të mirë të trashëgohen. Amen, amen, inshallah. Avni për hajrë. Për hajrë Selvi. Për hajrë Selvi, Avni. Jap Zoti shnetën. Për hajrë nana madhe. Hajr paç, faleminderit. Inshallah i punu shnet. Faleminderit, non. Ah. Mashallah, mashallah. Ku, ku, avne, po na fakli bre. Bravo kush. S'ka nuk është më mirë, ma. Qu, qu o ti dëdëk, qu hajde rritë nusja ju të në të burri jam. Valla bre Selvi paske dit me zgjedh hallall të koft. Po te kisha dit për qështu pa të morë me veti m'ja zgjedh teshat bebës, qe. Ja të mira shumë. Inshallah i bon me shnet se mirë shëmbull. Inshallah, inshallah, tanat. O Gazem, hapi shepër çfarë çike të mirë kena maru. Si ke maru me mua, me? Ani dhe me s'u bë nervoz, që ato është i mirë. Qyre? Ma kisha dash bre kunot, mja një vollë kësaj nuse, se ka kanë babës veti ka ko, se kësaj thjet një pik gjak si ka ko. E mirë mos më shito. Inshallah. Ishalla veç i ban rahat. Oj Selvi, ku met more ky vllau jem gjithë kjo zhurmë, gjithë kjo darsëm këtu ai s'o kërkun. O vallaj ne kena harru mrena flejt, që e çova Besnikun shkoj me thirr. Hej jazëk o kurt juve. Veç ma kisha dash me po edhe ty n'diminja qështu s'kisha desh ma shumë. Po hajt bre mos ki gajle, se dit për dit veç n'diminja ku me t'nejt. E bravo bre gruja jem qashtu. Oj non. Non. Haj. Ma the sheh nuset e hallkut. Kqyre sa të veshta e sa të ndreqta. Ti mu, n'dollap po m'thuj ki ato, kurrë pa m'i vesh mu. Asnjë. Hajt bre se ju ma të mira jeni po shuj. Oj gra e çika, besa dhe ju djem. Pare është ishi me kojë, tash kënon e nusën. A për shërë farë bajroke pas ka folë Zoti. Qa Selvi, atja knujna bre një konë. E knujna më vallaj e kaltet, e knujna. Hajde, nis. Ori lule në fustan të bardh, lumja ti moj ku je ardh, vaj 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 vaj, lumja ti moj ku je ardh, vaj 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 vaj, lumja ti moj ku je ardh, çfarë duduku moj ke marr, vaj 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 vaj, Çfarë duduku moj ka marr, vaj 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 vaj. Hajde për hajr, hajde për hajr. Ora vnie, ora vnie, o dudu. O avnie, o avnie, si bardh, o ti çfarë grue, o ke marr, i lumi ti e vaj, vaj, vaj. Qysh knaqet pa, vallahi, Farë duduk, veç na foku ka duduki. Por hajt që Selvi, ishalla trashëgohen. Herë paç, vërtet, herë paç. O, a ka gjenë, edhe nona e madhe. Po. Hajde isholla për hajr e me të mirë trashëgohen. Herë paç, faleminderit. Herë paç, isholla. Isholla e Zoti shnetë. Isholla. Para det. Për nusën edhe për ty. Isholla për hajr. Isholla me të mirë trashëgohen. Jo, ti isholla me të mirë trashëgohen. Faleminderit mixha. Që qika nonës, trashëgofshit. Hajt se ki nonën në ngate. Për hajr. Herë paç, herë paç, faleminderit. Për hajr, për hajr. Për hajr, Inxhës. Ishalla me të mira. Faleminderit. Foli ti e puna. Për hajr. Faleminderit. Avni për hajr, u trashëgofshit. Hajt paç, faleminderit. Nuse për hajr, u trashëgofshit, u bofshit rahat, jam konë te shkolla. Avni, për hajr duduk, për hajr bre duduk, veç na foki shekon. Për hajr, për hajr nuse. O pehrija e nonës që ma ke heshu, o borën ti mu n'ditë sodit, o ftyrën ma ke zdrit, e pe Avni, e pe Sanin, prej notit ke të kërsit, s'nejti mo, u qu shkoj. Oj nonë, lema Sanien, ku me lo nusën tasht? Oj, grue, ça po menohesh bre kështu? Martini, jam mërzit pak. Kesh të kujtu që kum rrit qikën, as rritit. Me thoj durve. U rrite, e lash vete me, u martue. Tash më doket si ondër që nuk e kom ngat. Vallai bre grue boll shpatësh. E martove qikën si mos koke hiç shumë shpejt. Edhe boll një burrë të mirë e ka marrë, se vallahi Avnia shumë djalë i mirë është. Qyq, as s'e kom bo mend kurrë që pe vje puna qështu. N'dash mi dit u bo qysh u bo, kurrë s'kom menu që pe cillet e pe cillet puna e pe bohet qysh u bo. Po, dashta me të thonë diçka ka qenë. Fort grua. Pash zotin. E kam si pikë qëtu. Do me më çu në Gjakovë, se më ka marrë malli fort me shku mi pa venin tem. Mi pa rrugët ka kom hece, çarshine, xhaminë e madhe, tonat. Po bre grua atje s'e ki mo kërkon, gjithë qike po të qyre, shyqyr zotit tërë këtu ngate, u martu ngate, se pse me shku? Qysh pse me shku ti njeri? Qaty jum le, qaty jum rrit, Krejt rininë qaty e kum bo. A di sa kujtimet i kam në atë vend? Thash, ishim shku, kishim shetit pak, nuk po thom me hi najkun, me ble naj sana, me hongër e me pija. Ja, veç me hec, edhe ta kisha kallzu krejt Gjakovën. Pa ani bre grue, po e morëm edhe qikën me veti, se edhe ajo i ka kujtimet e veta atje u rritë. Pash zotin ima aga Xhem, qyr aga Xhem. Ti e din, unë të kom kallzu që kam shumë tezaka. E me bo mi pa nej kon, unë duna mu nale, mu falë me ta, e mi thonë që kjo burrë jam, a ti e ke qëty? Jo, bre grua, Allah ilir, na jemi marrë vesh një herë edhe ishalla të pleqni një tërë s'na ka met, më na met hatre. Jo, po thash mos po bohesh xheloz, se nuk i ngjeh, po. E, lumja unë për ty. Ma kish pas rujtë zoti nafaken. E, më rëgrat shumë. Qa me bo qështu? Kush e ka bo men që martu me unë e ti? Që de, e lumja unë për ty e lumja. Qu hin mrena, aga Xhem se fllad. Hajde shkojmë bashkë mrena, se si fllad. Se po kam qef, po m'doket tu si jam në Gjakovë për rrjedhe pak qëtu. Dërë ki vi, hajde. Ani, ani, rrjedhe. Allohi, e hongre qëkër. Po unë me shku në Gjakovë mi pa nej tezaka. Nej kanë qështu, mu knaq me shetit, opa. Ky san s'din s'u kon kurrë. E, lum boft nona për ty që po dojka me ta po hajrin një katun se juve shpia. Jo, po ti po dojshe me na dole zuja, se beli vallha, ajo tjetra kurrë fshis me dorë prek s'ka. O, dihet që ke kujna kjo. Edhe s'e kam asnjë pikë dyshimi që s'ka me na e kthy shpinë kjo more. Shi, pse sa ke tu fshi Selvia, shpia bëth prapë ke, a? O jo, bre na nuk po thot ashtu, veç po gëzohet që po më sheh tu fshi. Edhe nuk e di çka p'ju vjen kaq mirë, po punët nuses janë me la e me fshi. Ama, magjen, maje vet, valla hala se shyqyr zotit e re je. Me bo me të po dikush si nuse dokesh. O, gajle ti mos ki, sa t'i rri nanës një damar, ty nana kur me qti magje ju. Boll është prej teje që ja ke kollë zemrën sa nis me adallom, e të kish hije, e o dokshe si princesh. Veç na i fshisa të këtu, ma shumë nana prej teje s'lyp. Hajde. Përse vetë kje faj. Qështu i hali të rejat e ta na quash ankohesh më sa tu. Shehe, pse çka anku kënë mu? Jo, i bi jo të ti. Po vetë qështu e ka zanat kja. I qanë përpjetë një herë me një gisht, e ta na me pes nuk mundet me i ungj poshtë. Le nana që po thotë kjo se na kena me kalu si motra, gajle ti mos ki. Veç një beb, me mujtë mos me na qu fort gat, si që të ata, aja e Valdetit besa se ka bo. E shpejt kom qef edhe në shpi tonë, mu rrit djepi. Ato janë punë të zotit, oj nanë, edhe ka dalë, me një gjykim qaj po menoni që kena bo dasëm a, he, ja, pa bo dasëm të madhe shanca nuk ka. Aja ditë u kon veç hatrit, Edhe pse po rri unë këtu te ju është veç pse kena qëllu ngat, se pa dasëm nuk pshtani, jo. Po, nënës, po krejt nona ka me t'i bo ty, gajle mos ki. A shkoj në mrena të guë. Ku po shkon ti? A pi nin këshin të ju rreh çekiçi, bam bum, bam bum, jo veç mrena po rrishit. Qa ish puna juve kështu? Po thua? O njeri, hajde mrena. Po dhe po, rrinë mrena, aferat i kanë mlu këta. O, zot i madh. Oj motra eme, qa ki, boll mirë ki. O, ta unë zemrën, motra. Qështu kur t'vjen Asllani, ja nis me qetë me shkelma kjo dere del tash. Pse shkelma, po a thu që edhe Asllani ka me kon i halit si Valdetja? O, mjera unë që s'ka kur na mi go tjetër. Bromitina është. Qa ki, moj grua jem, ti boll mirë ki, qa u bo teslim tash? Kurgjë nuk u bo Valdet, është koha me ardhë Asllani. Po nuk pe di a me prit edhe pak a mu nis menjëherë, uf. She, ku more, ku po do me shku, qu, qu poshtë zotit se s'më po të sheh qështu shtrit, qu. Ku po do me shku, qysh qu, qu se kesh unë veç vetë mu qu mu shëtit aty, Nuk muj mu qu. Nuk të len ky mu qu kur dush. Hiç ma peqto se u kolla, hiç mu. Oh. Oj gruja jem, po pasha zoti, s'o bre lehtë as për ty, po ku, ku. Po ta besoj vallaj gruja jem, boll ke hjek, po, po që dita me qitë nonën tem, qysh thoj këtë kum gjetë në grazhd. Zar gratë e këtyne heshit gruja ma të forta, s'di çka u bo vëllai. Ha, ma të forta, po, qysh jo. Vëllai njëjtë si unë e kanë hek edhe ato gjynajt. Po, po nuk kanë ditë kurr kërkush mi vet, a po muni, a s'po muni, a zo s'kanë guxu të shkretat me qitë. Vëllai le le me, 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 me gojle tem, oh, ha. Ku, ku mu qa shpina. Qysh more kurrë s'e kuptove grun tane, gjithë pe bën nervoz. O vallahi pe kuptoj, po s'e ka lon bre zoti e gruja jem i pas dhimt e tuane. Nuk e ka lon zoti e gruja jem. Se vallahi boll po më dhimesh. Po poshtë zoti qu dil jashtë, se edhe ashtu kështu ti je ligan, nuk di tani kon me kqyr ma përpara veten aty, haj qu. Oh, ku, a be gruja jem, o vallaj ku të shoh keq ty bre, o zemrën ma thonë, o ma kisha dasht e gruja jem i pos që tash, që të dhimt e tua, që tash që bash. Valdet, aman qu dil jashtë se i conë po të bojsha qu. Qu dilëm jashtë. O Aslan, o djali jem, Ku? Oh. Qështu më ka thonë nona të të me bo. Qu, qu shpirti motrës be ma një gotë ujë. Oh. Duduk, ka folja se grus tone, se s'ju kish dukt asaj na zujës dorsma, boll e lypke së dorsëm. Unë mo dorsëm s'i bëj asaj, edhe që ajo është tepër më dok bile. Po çka me thonë ai nonë? A jeni me dorsëm s'ke? Bash keni menu ju me këtë xhamper mu martu a? E jo, vallah nonë em, jo. Se vetë ke thonë, pi thirri gratë për çaj, tash duhesh dorsëm. Po djali jem, ajo ma shumë të nejtë këtu tash. E qa po menon ti, tash e tutje me i bo dorsëm unë apet a? Janë paqe edhe ahile edhe ju dy marton edhe njerë. E bënë darsmën. Se una nija nuk i nakon kur e keni bo darsmën. Edhe unë pare nuk kam me dhonë mu për darsëm. O djali jem, kurkush pare prej teje nuk është tu lyp. Po kem me Remzin tu hi mrena, e e zoja tu fshi shkallët. E thojke je darsme e çdarsme, mazi u merr mërzi, thojke non ti moxhen une e kam fshisën. Dje, o sot po m'i don punt. Po qysh bre nona menjëherë ja paske nis me mre shpatat me to, a? O djalë, s'jam tu pre shpata me të. Po dje u ardha e sot po më kallzu mu çka me bo, a? Se unë budall kesh. Ani de nonë, boll mirë ka thonë, se ty be ty kush në fije s'po të bjen. O jo, kësajna me i ra n'fije hiq, se u çue nër sy e çoi ato në qiell. E neve tash tu na e han ymrin. Asajna s'guxojke veç ja bajke rrafsh. Jo nona jem, për qështu s'po martohna hiq. Tri veta në kit shpi, copa keni mu bo. Edhe nëse martohna, pe marr gruan edhe po shkoj në Gjermani, se nuk po muj mo më ka lshu kryt pi pi zhurmave këtu. E more vllau jem, s'o ke shallë qështu, tash edhe me këto. Se vallahi me sabah u çue. Se thojke marre po më vjen me thonë nusja fjet. Vëllai bre vëllai jem krejt i keni pshtjellë senet Knena thu je martu Knena thu pse mu çu në gjashtë sabah A je martu vëlla a s'je martu Edhe dje bre vëllai jem nuk e veshi fustonin nona po veshi nusja jote. Po bre vëlla po. Qyre djali jem Në paqe bani darsëm kurr pa nal Edhe thirrnëm edhe mu me bile Se babën e keni rjep s'moj mo s'kam Edhe qysh bre nuk o erdhë marre, gjitha gjymysh atje me bo, e mu më kishe harru flajtën. Po e vallahi no babë më thanë me thirrë, po kallabllak, e kom harru krejt tani. Ec more Allahile se na ke lodhë me këtë gjumë. Qa ke puna jote, veç mos me pshtet kryt dikun. Në vend zen gjumi. Flej ditën, flej natën! Pi, por zotë të taj pse s'më ke thirrë. Sa mi vetë jo lenë. Qaj mik veç kur të vjen një ditët në zaderën. A ke mujtë më bu gati hiq, a di që kena lu fjollë me ta. Vallohi, o bob, boba s'mundet më veç me lujtë në krye krejt. Çka je tu thonë ti njeri, paç zotin, me lujtë në kry, thojka. Po sa ti kena bashkë e t'jena me një shpi, ti dush mu marrë me këto punë. Se ai miku kur të vjen n'derë, thirro Milazim o, nuk thirro Sami. Po ty be në thirrë që duhen se s'ti kom përgjigj. Se a pe sheh be grue, të voglit i hon dordhat e ne të mdhajve na pihen dhëmbët. Po Milazimin ty be në të vjetë kush? Në ditë Milazimi ku ka robt e shpisë që tash, një të vetmin, ani atëherë. O bab, mos e lodh kryt, se kom me t'ja qit krejt tek terna në fytëzën e mram. Kom me t'ja përplas për ftyre krejt, edhe ishalla po ndreqmi najherë me ta. Shuj djali jem shuj mos fol ashtu se mik e ki edhe ai nime edhe ti tanaj ki me shku s'pari atje ku me dit qysh të pritin edhe pse ky more u dasht një here me shku e tanaj me ardh ai miku këtu po nuk e di çka ish puna e tina koxha kish marak mu përzi po m'duket. Lejoj nonë, se ai po munojke pe atjehit mu përzi në shpi tonë. Mik mik po kish qef me dit sa lun kroshin e ki. Çka ish puna e tij kështu? Ah mikut tem i pifsha ujë për s'dekti. Që vallohi kurr sen s'më ka ngushtue që më thojke qysh dush qysh dush bënja. Bile bile mos me kqyr në sy. Kurr nuk e dishe çka u tu thonë qaq i prejshëm që u kon. Jo bab ky mik jem koxha ta vret veshin ka fol ani çka e kish ni djal po kallzo fexha veç me alltin shok po najke. Qyre qyre. Tu bre pusi ju mort po tuca i shikon po pushka top në t'i bahet atij mikut kurr mos u tut se miku s'të vret po qika e vet i jetëve jush kqy Altijat një shok tu. Jo për ata mos thuj Qyre baba, nuk bo me pru punën, se vëllohi bakicat në vend t'len. Po ça ka me pru punën, pse a pak e ka pru punën ky deri sot, a? Ai s'ka lënë sen pa bo dhe hala gjallë është. Jo, mos i ke pshtu tej sot, hiç mos u tut mo bile. Ai, nonë, mu pas tutuna, s'i kisha bo këto punë tej tash. Po i pes pare s'i jepi për ta. E ani, mos të nimo tu e përmen atë vllavin e Fexhës, me dy allti janë shok, se s'po muj me duru. Jo, baba. Miku të shpis kur ma s'bo me nejt. Do me respektu sa t'jesh gjallë. Qështu valla ti njeri? Qysh ta merr mendja ty? Po more, n'dash vetë shko, n'dash shkojmë bashkë, qysh dush. Ani de, eh, uh, Fatbardha nona, a mujte, a në të pa erdha? Ku e ki burrin, a vetem erdha? Po çfarë burre, nonë, po na një oborr jena. Edhe s'jam moj unë e martume për me pas kësi renësh. Qysh be nuk je e martume, po ku ke bujte pra? Qysh ku? Te nxha Selvia dhe te burri jem, qaty ku m'ke bo për hajr. Po, përse që je e martume je? Mirë ja ke bo që je ardhë, nashta nuk bërtasin që je ardhë pa i vetë. Aga Xhem, a po m'len veç pak me nonën tem se i kom nja dy llafe? Po hajt fol bre bijë të ni edhe unë çka po folni. Po nuk janë more muhabete për ty, po du me fol veç me nonën tem. Hajde. Ani de ani unë po çuna se më kallzon kjo çka keni bo. Nonë. Ha. A krejt i kallzon këtina ça flasim na a? Jo oj non krejt nuk i kallzoj, i kallzoj veç çka duhet me dit. Po fol ti ma shpejt çka ki, se ky edhe që dul përjashta nuk rri shumë, vjen menjëherë se hiç s'ka mundet me najt pa mu s'e di çka ka gjetë. Moj Selvia po m'lyp bebë, çka mi bo? Bebë, ani de, bebë pe t'lyp, bebë bëni, edhe ma mirë për ty lumnona, i shtim rrojt me ka krejt. Po thua. Po. Ani, hajli koft, po, është ka thot me bo bebë m'inatit Sanis. M'inatit Sanis? Po, po ne nuk mujmë ja plotësu inatet asajna. Edhe, a di ça po thot? Ata kanë bebë, na nuk kena, po m'duket këta një killë sheqer me pas tjertë ma shumë, po u tranojshin. Valla moj non bash i paske marrë vesh çfarë janë. Këta ishin qështu, po këta u kanë. Nga mirë shka po t'thom nëna jote, se sa herë të mësoj kurrë s'të ka dalë. Me ma veshin, se këtu zidnat kanë vesh, me s'të mirret vesh. Ku hupi moj qaj baba jot a gjithë hup qështu a? Jo oj nonë qatje me gjyshen edhe babgjyshin në oborr janë edhe folshin diçka. Çu, çu shko ngoj mos po flasin naj sen për mu ose për dajt tua. Jo oj nonë unë kesh nejta pak edhe qysh kanë tu fol veç u nalën s'folshin mo edhe u çova tani se s'disha ça po thojnë. Eu Sami, Sami, ishalla s'je hi n'valle me ta e me fol keq për shpi tem se të kalle. Nime oj non, ç'je taku ti me babën, se kur jom kan ma e vogël ma ke ba që kur të rritesh të kallzoj. Eh, jena kon n'shkollë bashkë. E nimojshme njani tjetrit me i bo detyrat. Po jena konë ma të ri. E lejshme mu taku te guri gati, kanë thonë. E m'boni për vete, m'i mur mend virone. Se kurrë s'u vanojke, sa herë shkojsha aty e gjojsha. Po edhe u konë i pashëm, e djali i mirë. E qështu ja nisëm, po na nxonën, e na bon me type. Nejse, të nisëm ty, po para se me të bo ty, neve s'na lejshin mu zatet mo. Ai deri vonë nuk e ka ditë që ti je e tina. Qështu qika jem, heka, heka, sa dush. Një me aj nanë, e qysh e lejshin mu taku, jo? Kqyre qika jem, mos gabo me shku te gurt, me bo me thirr naj djalë pa e ditë une, se të mys me dorë tem. A more vesh? Ma e zi se babgjyshi ko këte. Fexhë. Fol. Kqyr bre Fexhë, a mundesh me nimu pak Valbonës se po m'duket e kanë kap dhimt. Po a? O, hajde për hajr, ishalla. Me të mirë e shliro Zoti. Kqyr Allah, ile një maj pak. Oh. O Inja Selvi! O Inja Selvi! O, o Inja Selvi! Ku? Inja Selvi! Ku o more? O mule, mule se Valbona teslimo. Mule, mule se do me dek valloj. Se më një që u bo? O do me lind, do me lind e pasha zotit do me dek. Inja Selvi nga Allahile. O pusit mot. O nuk des, o Inja, se me konë me dek ishëm dek na para sojna. O ku ku për ty, po kush më bo babë. O nga bre nga Inja. Prit që ato qe po vi, ku ku no. Ani prit, nga bre. O ku. O Hajde, ec para mi, ec, ec, ec. O ju, valloj para te nuk guxoj me shku Inja Selvi se valloj të ligën bjen. Menzi ma ka nxjerr të ligin. Allah i le që shkon, se s'guxoj. Mashkulli kështu zëm. O ku që ja me shqire e vargu. Ku ka me dek Valbona. Valdet! Sa ja ko volë Valbona. Valdet! Ec mo! Oj Valbona. Ku, ku. O, Miko! O, Mik! O, Bob, a gjuj me allti edhe e thras. Shpritoj pasha Zotin. Ku të flas une, ti rri mirë. Fjala jote në vesh t'alltis. A e gjuj që të heki qafe. Pasha Zotin e gjuj, a e vrash? Pasha Zotin... E vrash? Rri more rahat. Rahat. Ku të flas une, ti rri mirë. Kry? O, Miko! O, hajde mik mirë se u ka pru zoti. Mirë se u gjetëm. A jesh në si je ku je? Po, po mirë, mirë. Po, a je si je? A je lodh? Jo, ka pak, ka pak. Hajde u lumshin komt, hajde bëjnë. Bob, o Bob. Drejtar? Pol. Si je? Mirë se erdhe. A je mirë se je. A je mo? Qysh Kush a ky more? A je mo? Rri mirë. Miki është. Hajde bas, mirë se të ka pru zoti. A je mo, si je? Hajde mik. Hajde. Një herë, e gjuj. U, mashallah, mashallah, mashallah. E që asha e të boti këtu? O, Valdet dil jashtë! U, mashallah me Ingjën, mashallah. Ka dole, ka dole, ka dole. U, çfarë djali, u, mashallah të kuft. Oh, ho, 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 ho. Ku, ku, Valbona. Ku, Valbona. Sille një cigare, o mik. Të rritë ndera, mik. Unë erdha qysh jemi marrë vesh. As ma herët, as ma vonë. Mirë se të ka pru zoti o mik. Për mik e dashamirë dera te na është gjithë e hapun. Po vallahi në basaxhim, qëto fjalë edhe udhës na i patëm. E i thash besa, thash i lumi ti, i lumi se çfarë miku ke dhonë. O drejtor, edhe unë të kallzova që nuk i kom zonë, po më kanë zonë. E jo bre mik bre që kur krynotë s'po të heq këty.